Përshëndetje, sot në mbledhjen e qeverisë kemi miratuar akte të rëndësishme që kanë të bëjnë me sistemin arsimor dhe me reformimin dhe transformimin e strukturave me orientim specifik, sikurse për shembull janë strukturat arsimore me orientim artistik dhe ato sportiv. Ndaj vendimi i qeverisë sot është marrë për të transformuar këto institucione arsimore në veçanti për sa i përket shkollave artistike dhe atyre sportive, do të jepet status i veçantë sipas plotësimit të kritereve specifike në këto shkolla. Është për të theksuar fakti që fëmijët në shkollat artistike do të kenë një kurrikul të posaçme, një kurrikul e cila do të adaptohet sipas kërkesave, dhe nga ana tjetër do të ketë edhe organizim specifik të këtyre qendrave, të këtyre shkollave, duke u fokusuar jo vetëm në mbështetjen e stafeve arsimore, por edhe në hapjen e këtyre shkollave sipas një niveli autonomie, pra statusi i veçantë, do të thotë një nivel autonomie qoftë sa i përket burimeve financiare dhe qoftë sa i përket edhe kapaciteteve apo të gjithë atyre mësuesve, specialistëve, ekspertëve të fushave të ndryshme që i përkasin pikërisht orientimit artistik dhe sportiv. Në këto shkolla ne kemi mbi 2700 nxënës, të cilët do të përfitojnë. Le të themi që janë shkolla me tradita, janë shkolla që janë pjesë e identitetit ton arsimor, dhe cilat kërkojnë që të fuqizojmë edhe gjithashtu të çojmë përpara edhe nëpërmjet formave të reja të menaxhimit, duke u përshtatur patjetër të gjitha atyre kritereve dhe kërkesave që ne duhet plotësojmë, shkolla si për shembull liceu artistik apo shkolla e baletit, shkollat të njohura në Durrës si janë Kukuzeli apo Nufri në Elbasan, do të kenë mundësi që të riorganizohen duke përfituar statusin e veçantë sipas kritereve specifike që parashikon vendimi i Këshillit Ministrave, dhe do të kenë edhe një mbështetje të dedikuar buxhetore për të rritur performancën e tyre, për të rritur cilësinë e tyre dhe sigurisht për të shtuar interesin e nxënësve tan për të qenë pjesë pra e këtij lloji arsimi të orientuar. Shkollat me orientim artistik dhe sportiv do të jenë edhe si një qendra pra ekselence ku do të furnizojnë gjithashtu dhe klasat e orientuara artistike në shkollat ndryshme të vendit me një kurrikul të përshtatur dhe sigurisht edhe me pajisjen për sa i përket instrumentave të ndryshme që kërkohen apo bazës didaktike që kërkohet në këtë shkolla, duke rritur kështu financimin dhe duke i bërë këtë shkolla shkolla model për të rritur interesin, për të rritur numrin e nxënësve që janë këtë shkolla dhe sigurisht për të patur edhe artistët dhe sportistët e të nesërme si do të nderojnë në skenat e vendit ton, por pse jo edhe në skenat e arenave ndërkombëtare. Kurse vendimi tjetër që ne miratuam ka të bëjë me transformimin e shkollave speciale, shkollave të cilët arsimojnë fëmijë me aftësi speciale, me aftësi të kufizuar, për t'i transformuar në qendra burimore. Qendrat burimore do të jenë struktura të cilat do të ofrojnë jo vetëm shërbime të arsimit për fëmijët, por gjithashtu dhe shërbime riabilituese, riintegruese për t'i integruar në arsimin e zakonshëm. Qendrat burimore do të kenë mundësi që të ofrojnë trajnime, edukim në vazhdim për personelin mësimor, për të mundësuar gjithashtu që personelin mësimor që sot ofron shërbime në cilësinë e mësuesve ndihmës të kenë kurrikula të dedikuara, kurrikula të përshtatura, plane të personalizuara për fëmijët me aftësi ndryshe sipas specifikave, sipas llojit të specifikave të ndryshme pra që këta fëmijë kanë, në mënyrë që riintegrimi i tyre, por nga ana tjetër edhe marrja e një zanati, por edhe mbështetja e tyre në vazhdim të jetë pikërisht nga këto struktura që ne do t'i transformojmë në këto qendra burimore. Janë 9 shkolla të cilët ne ofrojmë shërbime për rreth 520 fëmijë me aftësi speciale. Do të kemi mundësi që të shtojmë numrin e mësuesve të dedikuar, mësuesve ndihmës, por nga ana tjetër edhe figurave të reja brenda këtyre shkollave të mësuesve, të cilët do të kenë mundësi që të ofrojmë jo vetëm arsimim gjatë orarit pra mësimor, por edhe jashtë shkolle mësim plotësues apo të tjera shërbime të rëndësishme mbështetëse për këta fëmijë, por edhe për familjet e tyre.